Pezullimet nga puna në bashkinë e Kuksit kanë ngjallur reagime tek kreu i të djathtëve Ibsen Elezi, i cili shpret se pas këtij veprimi fshihen bindjet politike. Elezi edhe akuzat të forta ndaj kryebashkiakut Halilaj dhe deklaron se ky veprim pas të cilit fshihen interesat e tjera do të ketë sikundër përgjigje një opozitë të fortë e cila do të mbrojë qytetarin kuksian në këshillin bashkiak. Në qoftë se kryetari i bashkisë ka ndërmarrë një veprim as pak moralshëm, unë du të them që me administratën të ketë kujdes mos ta prek. Shumë shpejt do të përballet në këshill bashkiak me një opozitë reale të fortë dhe jo me një kontroll lart të shtetit që e ka aty, po me një kontroll të ngritur nga këshilli bashkiak, shumë më korrekt besoj se ndoshta edhe kontrolli lart i shtetit. Bashkia e Kuksit nuk është pronë as Analilit që të lëviz punojësit e bashkisë për shkak bindjeve politike si titeket. Kryetarin e bashkisë së Kuksit Hasan Alila, i zgjedhur me votat e demokratëve për këtë mandat, deklaroi 3 javë përpara zgjedhjeve të mbajtura në qershor largimin nga Selia Blu dhe bashkimin me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Nga kjo kanë nisur edhe përplasjet ndërmjet të djathtëve me kreun e bashkisë së Kuksit.